Planeti Tokë ka ma gjepsur njerëzimin që në fillimet tona. Përveç se është shtëpia jonë dhe vendi ku lindi jeta si që njojmë ne, a i mbetet i vetmi planet që njojmë ku jeta lulzon. Dhe gjatë shekujve të fundit, ne kemi mësuar shumë për Tokën, gjë që vetëm sa ka thelluar kureshtjen tonë. Ju keni jetuar në planetin Tokë gjatë gjithë jetës suaj, por sa dini vërtet për Tokën nën këmbët tuaja? Këtu janë disa fakte më interesante rreth Tokës që mund t'i dini ose nuk mund t'i dini. Toka është pothuajse një sferë. Shumë njerëz priren të mendojnë se Toka është një sferë. Por fal astronomisë moderne dhe udhëtimit në hapësirë, shkencëtarët kanë arritur që atëherë të kuptojnë se Toka në të vërtetë ka formën e një sfere të rafshuar ose një sferoid i shtrirë. Kjo formë është e ngjashme me një sferë, por ku polet janë rafshuar dhe ekuatori zjerohet. Në rastin e Tokës, ky zjerim është për shkak të rrotullimit të planetit tonë. Kjo do të thotë se matja nga poli në pol është rreth 43 km më pak se diametri i Tokës përgjatë ekuatorit. Edhe pse mali më i lartë në Tokë është mali Everest, pika më e largët nga qendra e Tokës është në të vërtetë mali Chimborazo në Ekuador. Toka është kryesisht hekur, oksigjen dhe silikon. Nëse mund të ndani Tokën në grumbuj materialesh, do të mernit 32.1% hekur, 30.1% oksigjen, 15.1% silic dhe 13.9% magnez. Sigurisht, pjesa më e madhe e këtij hekuri ndodhet në bërthamën e Tokës. Nëse vërtet mund të zbrisni dhe të provoni të bërthamën, do të ishte 88% hekur. Dhe nëse keni marrë kampione nga korja e Tokës, do të zbuloni se 47% e saj është oksigjen. 7-10% e sipërfaqes së Tokës është e mbuluar me ujë. Kur astronautët shkuan për herë të parë në hapësirë, ata e pan Tokën me sytë e njerëzit për herë të parë. Bazuar në vëzhgimet e tyre, Toka mori pseudonimin Planeti Blu. Dhe nuk është çudi, duke parë se si 7-10% e planetit tonë është i mbuluar me oqeane. Pjesa e mbetur prej 30% është korja e ngurtë që ndodhet mbi nivelin e detit, prandaj quhet korja kontinentale. Tokës nuk i duhen 24 orë të rregullohet rreth boshtit të saj. Në fakt, nevojiten 23 orë, 56 minuta dhe 4 sekonda që Toka të rrotullohet plotësisht rreth boshtit të saj, të cilën astronomët e quajnë ditë sidereale. Tani prisni një sekond. A nuk do të thotë kjo se një ditë është 4 minuta më e shkurtër nga sa mendojmë ne? Por mos harroni se Toka rrotullohet rreth diellit. Çdo ditë dielli lëviz në krahasim me yjet me rreth 1 grad. Dhe kështu, nëse shtoni atë lëvizje të vogël nga dielli që ne shohim për shkak se Toka po rrotullohet rreth tij, si dhe rrotullimin rreth boshtit të saj, ju merrni një total prej 24 orësh. Një ditë sidereale është koha që i duhet diellit për të kthyer në të njëjtin vend në qiell. Një vit në Tokë nuk është 365 ditë. Në fakt janë 365.2564 ditë. Janë këto 0.2564 ditë shtesë që krijon nevojën për një vit të brisht një herë në 4 vjet. Kjo është arsyeja pse ne vendosim një ditë shtesë në shkurt çdo 4 vjet. Përjashtimet nga ky rregull janë nëse viti në fjalë pjestohet me 100, 1900, 2100 e të tjerë.